Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Unë besoj në Perëndinë, Atin e plotfuqishëm, Krijuesin e qiellit dhe të tokës. Unë besoj në Jezu Krishtin, Birin e Tij të vetëm, Zotin tonë, i cili u ngjiz nga Fryma e Shenjtë, lindi nga Virgjëresha Mari, vuajti nën Ponc Pilatin, u kryqëzua, vdiq dhe u varros, zbriti në ferr, ditën e tretë ai u ringjall, u ngjit në qiell, është ulur në të djathtën e Atit dhe do të vijë për të gjykuar të gjallët dhe të vdekurit. Unë besoj në Frymën e Shenjtë, në Kishën e Shenjtë Katolike, në kungimin e shenjtorëve, në faljen e mëkateve, në ringjalljen e trupit dhe në jetën e përjetshme. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të biem në tundim, por na liro nga e keqja. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nënë e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nënë e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O mbretëreshë e Rozares së Shenjtë, o Zoja e Pompeit, ti që ulesh mbi fronin tënd të mëshirës, të drejtohem unë, mëkatar i varfër, që kam nevojë për ndihmën tënde të fuqishme, me gjithë shpirtin tim të them, më ndihmo o mbretëreshë e Rozares. Mos më ler të jem i braktisur nga hiri i birit tënd Jezus, por ndërmjetëso për mua para tij, dhe më jep hirin që kërkoj në këtë novenë. Po, o mbretëreshë e Rozares, unë besoj se ti mund ta fitosh këtë nga Jezusi. Nëse është për të mirën e shpirtit tim, unë do ta marr hirin që të kërkoj, o nëna ime e dashur, bë që mund të kthehem gjithmonë tek ti, me mirënjohje dhe të të shpall kudo fuqinë tënde të amshuar. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim e ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.